ne nuk mund të mos jemi të knaqur pse Zoti neve na ka kriju me këto tipare që i kemi. Nëse dikush nuk oj knaqur për shkak të tipareve të ti originale që të regojnë identitetin e ti, gjuhen, racen, e kështu me radhë, atëherë ajo është kundër dëshirës Zotit. Prandaj, kjo është shumë më rëndësi nga se sot disa njerëz me tendecën të fshehta tinzare, tinzaka, kanë për qëllim me sulmu fejnë islame, nuk guxojnë haptazi me sulmu islamin, me sulmu Kur'anin, me sulmu pejgamberin, ata kërkojnë me pas një alibi. Alibi në gjojnë, thojnë, ka ndalë dhe hoxalar, jonë kundër kombit. Dojnë me na të shkomtarizu, dojnë me na i preg vlerat komtare, në fakt, tendenca e tyre tinzar është me sulmu islamin. Po masi ata nuk janë guximtar dhe vetëm një njeri i çmendur dhe ignorant mundet me sulmu islamin. Vetëm një njeri i çmendur dhe ignorant mundet me sulmu islamin, se njeriu i mençur, i cili i nje në kuptimin e përgjithshëm principet e Kur'anit dhe të pejgamberit, nuk mundet me i dal karshi dhe dyshman këtyre principeve të shnosha. I çmendur i po, ignorant i po. Përndryshe, askush tjetër nuk provon me e marrë këtë guxim. Dhe ata e kanë gjetë këtë rrugë me i prek ndjenjat dhe emocionet e njerëzve, të popullit. Ne kemi qenë trobnum një shekull prej shkavt. Ne kemi qenë të shtypur prej një regjimi të egër, e barbar, e të pa drejt. Lufta e fundit në i kalon plagët dhe vartë e luftës i kemi ende të freskta. Kemi me qindra familjar që janë të zhdukur, nuk dim ku janë trupat e tyre, elemo varet e tyre. Ende i kemi kujtimet e freskta të lahtarisë së luftës, dhe ata dojnë me i prek ndjenjat e popullit dhe me thonë se kinse ka dikush projekt me na çkomtarizu neve. Ne s'mund ta çkomtarizojmë askënd kur neve Zoti na ka kriju me këtë gjuhë, na ka kriju në këtë tokë. Dhe kjo dëshira hynore e Zotit dhe ne pajtohemi dhe ne nuk vujmë pse nuk jemi tjerë, pse nuk jemi kësi ose asi, pse nuk e folim këtë gjuhë ose atë gjuhë, pse nuk jetojmë këtë kontinent apo në atë kontinent. Ne këtu jemi dhe falë Zotit, kjo neve në bënd që të ndihemi mirë dhe të ndihemi krenarë. Shumë hoxalar kanë jep, du të me folë me javë dhe me mujë me të regu kontributin e hoxalarve në të kaluarën, edhe kontributin e hoxalarve, 35 imam i ka bashkësia islame, shahide dhe martirë. Luftën e fundit, Mulla Ramush Shatrin, një fshat afër këtu në Tomoc, e kanë marë shkijet, ja kanë prej dure kom, pastaj e kanë djegë dhe e kanë gjujtë në bunar, një hoxhë respektum, një hoxhë prej hoxalarve të moqen, të Zaki Mulla Zek Bërdynës, shoki babgjyshit teme i Haxhi Muhammed Gashit. 35 imam jonë dëshmar dhe martir, 250 gjami jonë djek. Në të të nërëzhdimësi dhe nëso është nevoja për vatanin, ne gjithmon do t'jemi, gjithmon ju bashkë me ne, do t'jemi për vatanin në gatishmëri. Po du me e përfundu, kush o patriot? Se tash ne i kemi kriju do koncepte, i kemi kriju do standarde, kush jonë patriotet sëtë? Patriot është qaj që e qetë në profil në Facebook Shqiponjen. Patriot është qaj që e ka telefonin e ti, e ka qka po dihune në telefon Shqiponjen. Qaj që e ka këto që, ndikëm, këto jo në shenja që të regojnë patriotizmin. Po patrioti vërtet kush është? Qaj që i pagun taksat e shtetit. Nuk mundet më konë patriot që e dënë vatanin qaj që 12 vjetë nuk ka pagu taksen dhe tatimin për pronën e ti, për biznisin e ti. Nuk o patriot a i cini nuk e pagun ujin. Se pagun ujin, o bur. Ujin, qepin, nuk e pagun edhe thotu njëm patriot. Nuk o patriot a i cini e vjedh bugjetin e Kosovës. Nuk o patriot a i cini është i përzim në korupcion dhe krim. Nuk o patriot a i cini shet drog. A i cini shet drog. A i cili ka hap bastore dhe kumore dhe aparata. A i cili meret me prostitucion. Këto nuk janë patriotizëm. Krejt punë të mira që dikush i bën, e që i pët një kontribut për të mirë për shoqërin, a është patrioti. A është patrioti. Pra ndaj, gadal në gadal do të vjen
momenti dhe po vjen koha ku do të bëhen të qarta gjërat kush është patrioti dhe kush nuk është patrioti. Kush është patriot që e don vendin e tij, që kontribon me vendin e tij, me ato çka Allahu I ka dhënë mundësi, prandaj let na shërben kjo ditë historike, kjo ngjarje e madhe që ne të reflektojmë dhe të shiqojmë cilat janë detyrat tona, karshi vatanit, karshi qytetit ton dhe të bëhemi patriot të vërtet, jo vetëm me fjalë, po me vepra konkrete, duke japë më të mirën të mundshme për familjen ton, për fen ton, për vatanin ton. Allahu na ndihmoft ya rabbul alamin.